Për shëndetje, ja ku po të gjojmë sërish në kapitullin e 7, ku do të flasim për blerjet, li akuisti, që janë blerjet. Nga në leksikore, gjatë të ti kapitulli, do të shohim dhe do të flasim për shprejjet apo fjalit kërësore që ne përdorim në situata që kanë të bëjnë me blerjet. Um, duke shkuar në dyqane të ndryshme dhe duke parë se çfarë produkte, produktesh më falni shiten në këto dyqane. Nga ana gramatikore pastaj do të flasim për për emrat dëftor, kryesisht për përemrin questo dhe quello dhe një kohësisht do t'i rikthehemi për sëri foljeve të grupit të tret në kone tashme të mënyrës dëftore, duke shpjekuar disa elemente dhe disa uh, le të themi karakteristika të një pjese prej këtyre foljeve. Fillojmë me pjesën e parë. Bli akuisti, pra janë blerjet. Siamo in un centro commerciale, që është në një qendër tregtare. Kë cosa notiamo da questa foto? Pra çfarë qëfar vëmë re nga kjo foto. Eko. Prima di tuto, notiamo il negozio di tapeti. Pra, para si gjitha, shohim një dyqan tapetesh. Opure, la profumeria, që është një parfumeri. Si trata di due tipi di negozi che possono essere trovati in un centro commerciale per boit fial per du dy loje du chanes che mund të genden në një qëndër trektare. Ma non solo, por jo vetëm, sepse do shohim dhe lojët të ndryshme dy që gjendën e në kësaj qëndëre. Përveç uh, dy të dy qanis tapetit dhe uh, parfumeris, le të shohim disa terma të tjerë apo elementë të tjerë apo fjalë të tjera që ne mund t'i hasim në një qendër tregtare. Një nga këto është l'ascensore, ashensori. Opure la scala mobile, ëh, që është shkalla lvizëse, ja ku jemi. Kjo është shkalla lvizëse. Mentre se si tratta di un supermercato le parole che vengono attribuite a questo a questa immagine sono altre, pra, nëse jemi në një supermarket, tani mund të shohim fjalë të tjera, ë, që gjenden apo që kanë të bëjnë pikërisht me a, këtë pjesë të të, të mësimit. Il supermercato, sikur si thash, është supermarketi. Supermarketi është pjesë, ë, e kësaj qendre tregtare, prandaj edhe fjalët kanë Lidhje me njëra tjetrën. Eco per esempio, l'esposizione dei mobili është ekspozita e mobiljeve. Si tratta di un luogo, pra bëhet fjali për një vend ku ekspozohen uh, një pjesë e mobiljeve ose uh, një mobileri, ha? Pjesë të një mobilerie. Il manichino. Manichino është manekini. Spesso nei centri commerciali troviamo dei manichini. Pra spes në ndoshje në qendra tregtare të shohim manikinat I negoci dyqanet. Pra shohim tani një pjesë të dyqaneve që gjenden në një qendër tregtare. Më lart hasëm dyqanin e tapetëve dhe parfumerin. Por sikur si u thash, kemi dhe të tjerë lloje dyqanesh. c'è molti geni che prendono 3 prima di parlare dei negozi specifichiamo un po' il significato delle bancarelle del mercato le bancarelle, appunto, tesga, eh? tesga è tregua um, se notiamo un po', se vediamo un po' questa immagine, già capiamo che si tratta di diversi tipi di negozi, tra non bëjt fjalë për lojit të ndryshme të dyqaneve. Eko, i negoci digjeni, digjeneri alimentari, pra dyqanet me uh, loje ushqimesh. Panificio, panificio është dyqani ku uh, shërbet, prodohen dhe shërbet produktet e brum, brumrave vjen nga fjala pane, që është buka, por jo vetëm në dyqane të tilla, nuk është se gjejmë vetëm bukë, por gjejmë kryesisht produktet e brumit. I negoci per la no, scusatemi, prima di passare qua. Uh, vediamo un po' latteria. Latteria vjen nga fjala latte. Latte është qumshti dhe janë të gjithë uh, produktet, pra është dyqani që uh, shet produktet e qumshtit. Ne në shqip i themi bulmeti, o bulmeti. Fruta e verdura, fruta dhe perime, il në di fruta e verdura. E la macelleria Macelleria është dyqani i mishit, ose dyqan që ka kërësisht produktet e mishit. Pas jam unë po adeso në i negoci pra për l'abiljamento, pra dyqanet për veshje. Boutique. La parola boutique non è una parola italiana, pra fjala boutique nuk është një fjalë italiane, është një fjalë franceze që nën kupton një dyqan veshjesh. Merceria. Merceria është dyqan që shet kryesisht aksesor, Roba qepësie, kështu e quajmë ne në në Shqip. Pra, dyqanat që kanë këto aksesorët të cilat janë të domosdoshëm jo vetëm në Evropacepsi, por edhe në shtëpi, në çdo shtëpi të tonë. Kalcature është dyqani i këpucëve. Kalcature. Intimo dyqani i veshjeve intime. Dhe Tesuti është dyqani i coprave. Pra copat, kush i kanë copa në materiale të ndryshme kaq për sa i përket asaj që ne e quajmë si pjesë hyrëse për të na çuar tek mësimi tjetër. Ndërkohë bash do kalojmë tek faqa 89. Ok, atëre, uh, vazhdojmë me këtë pjesë, që mbanë të të lindove si fano li akuisti. Pra, ku bëhen blerjet. Anke qua si tratta di alcuni tipi di negozi e si comincia con l'erboristeria, pra edhe tu bëhet fjalë për disa uh, um, lloje dyqanesh dhe fillojnë pak me ato që quhet erboristeria, që vjen nga fjala erba. Erba është bari dhe në të vërtetë është një dyqan që shet uh, produktet um, që kanë në qendër të tyre bimët. Pra, qofshin këto erëzat apo produktet uh, aromatike apo gjithçka tjetër që kanë në qendër bimët. La cartoleria. Sikur se e shihni edhe nga pamjet, bëhet fjalë për një dyqan kancelarie. Pra, kryesisht gjejm uh, mjetet e shkollës, por jo vetëm. Pra, la cartoleria në shqip do t'i referoj asaj që ne quajmë kancelari. La libreria deriva dalla de parola libro. Pra libreria vjen nga fjala libër dhe kuptohet është një librari. Pak më poshtë do të shohim një tjetër imazh që ka të bëjë me një supermarket, ku do të njehemi me disa nga uh, fjalët që uh, i referohen, uh, le të themi produkteve apo dhe vëndeve apo dhe objekteve të ndryshme që ne i gjemi një supermarket si komin që dhe la kasa la kasa është arka pra është vëndi ku ne paguajmë bëjmë pagesën do, do të doja që të rishe pak vëmëndjen që mos të nga tru një fjallën kasa një fjallën kaza kur një së që ndronë edhe me mezdy zanore dhe lecohet zë anoreve, duke thënë kaza, kuptimi i së cilës është shtëpia. Ndërsa kur soja qëndron dopje, pra dyshe, midis dy zanoreve, atë e lexohet s, si në rastin ton, la casa, dhe do të thotë arka. Vazhdojmë. A fjala tjetër, il carrello. Carrello është karroca që ne marrim për të bërë pazar pra karoca ku ne vendosim produktet që duan të blej. Lispozitore. Lispozitore i referohet uh, vitrinës. Pra, fjalla lispozitore është edhe uh, pra vëndi ku ekspozohet produktet. Por, por, në të njëtë kohë, ko, fjalla lispozitore mund të referohet dhe një personi. Pra, uh, supozohet një situatë të tjilë ku jemi në një, një panajirë, po themi, dhe një person dhe të të ekspozoj produktin e vet në këtë panajër dhe ky person quhet ekspozitor. Pra fjala ekspozitori ka të bëjë ato kuptime. Lo skafale. Skafale është rafti. Jan raftet ku vendosen produktet në një supermarket. Pak më poshtë shohim sërish disa lloje të tjera dyqanesh, sikur si pandet e faqja e mëparshme. Ekoçi, ja ku eko jemi i negoci për la kaza. Pra, dyqanet për shtëpi. Kazelingi. Kazelingi janë shtëpijavit, pra janë produktet uh, uh, që duhen në një shtëpi. Fjela tjetër. Mobilificio. është mobileria, pra janë dyqanet që shesin mobilje. Ferramenta ferramenta dhe nga fjalla ferru që hekuri, por që i referohet të gjitha atyre uh, mjeteve dhe të, të punës, veglave të punës, pra dyqani, ku shiten vegla pune. Elektrodomestici janë elektro shtëpjaket. Pra dyqani, ku shiten elektro shtëpjaket. Fjalla tjetër, i negoci per la makina ose dyqanet për makina. Si që dyqanet e makinave? Janë dy loj dyqanesh makinave. Autosalone, që është një autosalon, pra është vëndi ku shiten makinat, ose autorikambi, janë vënde, ose dyqane më një të themi, që shesin uh, pjesë këmbimi për makina. Pra kujdes, autosalone i shetë makinat uh, të plota, pra një makinë, shqiten makinat, ndërko auto i kambi është vendi ku uh, shqiten pjesët e makinëve. Ka që përsa i përket edhe uh, kësa i faqe, edhe në tani do të kalojmë të një tjetër uh, pjesë që ka të bëjmë me një dialog i në negocio di abiljamento. Pra, në një dyqan, veshjesht. Shohim pak se çfar, për çfar flitet tek dialogu. Ë, uh, ndalojmë tek shprehjet që janë shumë të përdorshme në një dyqan, pra si pyyesim dhe si përgjigjemi për produktet të caktuara. Dhe më pas do të kalojmë tek një element gramatikor. Allora, dialogo numero 1. Vorrei provare una gonna. Do të doja të provoja një fund. Kujtës pak të folja vorej. Ndërshëta kemi hasur dhe të kënsimet e më pashme, është folja volere, por e vendosu në mënyrën kushtore. Kjo bëhet, kur duham të trekohin një të sjelëshëm, pra nuk uh, përdojnë foljin volere në kone tashme të duftores, pra nuk semi dua të bëj këtë gjë, apo dua të provoj këtë fund në rastin ton, por themi do të doja të provoja këtë fundin. Kominqamo. Prego, desidera? Uh, ju lutem, mësë nëmi pra. Dëshironi, pra qëfar dëshironi? Si që shikoni, bëhet fjallë për një shitës dhe një blerësa. Vorrej provare unë agona kome kuelle në vetrina. Do të doja të provoja një fund si a i në vitrin. Pra do të doja të provoja një fund. Questa, pra këtë, për këtë e ke fjallën, no, këllë altra, jo, atë tjetërën. Këtë talja porta, qëfar ma se mbani? Kujtës me të shprejen, është shumë e përdoshme. Nëse shkojmë në një duqanë veshjesh, fjallia apo përëtja në Një, ose një ndër pyetjet më të përdoshme që na bëhet nga ana e shecit është pikërisht kjo. Ke talja porta, pra çfarë masë mbani ose çfarë masë jeni? La talja 46, masa 46. Ecco, guardi, questa gonna è rossa come quella in vetrina. Questa invece ha la stessa linea, ma è di tessuto fantasia. Quale preferisce? Ja, shikoni. Ky fundi është i kuq. Gona rossa. Ky fundi është i kuq. Si a i në vitrinë. Ky tjetri në fakt, pra kuesta in veqe, ky tjetri në fakt, a la stesa linea, pra ka të njëjtën linjë, ka të njëjtën formë, ka të njëjtën prerje ma e di tessuto fantasia. Ndallu in pa, tessuto fantasia. Nëse e marin fjallë për fjallë, kjo do t'ishte cop fantazi. Po që fa në kuptojmë ne me një cop fantazi? Në kuptojmë një cop me shumë gjyra. Mm, shumë dizenjo, me shumë gjyra. Kua le preferishe? Cilën preferoni? Kua e la rosa? Ato të kuqinë? Po so provarla? A mund ta provoj atë? Ja ku na doli sërish ato që mësuam në kapitullin e parë, përdorimi i atyre që ne quajmë trejtat shkurtra. Si la cingh il camerino. Po, atje është dhoma e provës. Camerino. Fjala camerino vjen nga fjala camera, që do të dhomë. Kamera në fakt ka dy kuptime, është edhe dhoma, por është edhe kamera që ne përdorim shpeshen në për të celulare ta, por ju vetëm. Dhe në barisa ino, bën që emrat të sfumojnë pak në kuptim, duke edhe natyre një, një kuptim le temi më të vogël në përmasa. Pra, nësë në them kamera do të thot dhomë, kur them kamerino, në nënkuptoj dhomë e vogël. Dakor, kjo përsa i përket e, dialogut, nërko pak më poshtë shohim pak letalje që janë masat. Uh, si kur se e shini, masat në, në përveshën e jepen në dy forma, ose në dy modele po gjënë kështu, inglezi o por italiane. Pra, e, ose i me prerjet angleze, apo me numrat angleze, mund të temi kështu, ose me ato italiane dhe shpesherë, ne në për dyqane tona i gjim veshjet pikërisht në këto masat, ma kur bësë jalë për trupat të rritur, 38, 20, 22, kështu me rrë. Ndërko që nëse flasim për masat angleze, numrat ndryshon pak. Por shemë, ajo që në italisht, apo jo vetëm italisht, po le themi, ajo që shpesher gjim në dyqan si veshjet që i takon masës 38, nëse flasim me uh, masat angleze, i takon numrit 6, numri 20 i takon numrit 8, e kështu me radhë. Kalojmë pak tek një element gramatikor që ka të bëjt pikërisht me adjektivi demonstrativi. Mbjemrat në dëftor. Nëse unë do të soja në shqip mbjemrat dëftor, do duke pak ndoshta jo normale apo pak e çuditshme sepse ne në shqip nuk i njohim dëftorët si emra, por i njohim si për emra. Edhe italianët i njohin si për emra, por më mirë thua italianin një si për emra, por edhe si emra. Kush dallim? Për italianët flas, për gjuhën italiane. Nëse dëftori, po them kështu, pra nëse dëftori shoqërohet nga një emër, ai quhet mbiemër dëftor. Siç është në rastin tonë questo calzino. Kjo qërap. Ose questa gona. Kjo fundi. Por, nëse nuk shoqërohet nga një emër, atër, në gjojnë italiane, kjo një si pronome demonstrativo, pra si për emër të fëtorë. Por shemë, nëse do të kisha një fjallit të tipit, mi pjace questa. Pra, më përqenë kjo. Kur thejmë questa, duhet pra është një përimër që unë duhet të kemë zvëndësuar një fjallë që është përmëndur më lartë. Mund të jetë uh, një, një qëfar dolloj emri gjinisë femërore. Ha? Dhe në rastin kur dëftori, si që kam në të rast, e ka zvëndësuar këta emër, për italianat një si për emër dëftori. Në rastin kur dëftori shëqërojt në një emër, atër kjo një si adjetivo demonstrativo, pra si mbi emër dëftori. Por gjithës si diferenca është vetëm në termë kërësisht, se përsa i përket përdorimit ju thash. Si është fakti që shoqërohet apo jo me një emër? Tani, dëftorët që janë përmëndur juve këtu, janë pikërisht kuesto dhe kuello. Që përkëthehen, ky kë dhe ajo, ose a, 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 ajo atje, aja atje, e kështë më rrë. Në fakt, ne jemi mësuar që aji dhe ajo t'i njojmë si për emra vetorë, A? por në disa raste merë dhe rolin e përimit dëftor nëse ne jemi duke të reguar diçka të largët në distancë. Pra kush është diferenca midis disë përimit dhe kuello? Ka të bëjësisht me distancën. Për shembu, nëse objekti që unë për i referohem, apo personi që unë për i referohem, që ndronë afer në distancë me mua, un përdor porimin questo. Për shembull, nëse un them questo libro mi piace, pra ky libri më pëlqen. Bëhet fjalë për një libër që gjendet afër meje relativisht, pra questo libro. Ah, nëse un them mi piace quello là, ah, më pëlqen ai atje, do të thotë që objekti apo libri në rastin ton për të cilin un jam duke folur, qëndron relativisht largë me je në distancë. Pra a i atje, a i atje ma tanë, a atje tutje. Ha? Kjo është kuptimë. Për e më requesto, merë katër forma të ndryshme, sepse përshtatet ka, uh, um, ka le të temi, veçanti, nëse ka karakteristikë që të përshtatet në gjinit dhe në numër me emrin që i referohet. Tani më ne diim ku janë katër mbaresat tipike të gjuhës italiane. Jan: oja, që i referohet cinsit mashkullor të numrit njëjës, aja, që i referohet femërore njëjës, ija, që është karakteristik për emra mbi për emra e kështu me radh, në gjininë mashkullore në më një shumës, dhe eja, që është karakteristik i gjinis femërore në numri shumës. Kjo të të thotë që për mi questo me format questo questa, questi, queste. Gjithmonë në varësi të emri që referohet. Nëse emri është në gjinin mashkullor në në njojës, si që shfjalla kalcino, edhe dëftori që e para pri në këtë rast, do të marim baresën o, pra baresën e gjinis mashkullorit në në njojës. Nëse ndodhë që emri që unë po i referojmë është në femërore njojës, si që shfjala gona, pra fundi, pavarësi se në shqipnat e gjinin mashkullore, edhe për emri ose më mëltemi dhe doftori kuesta do marim baresa në femërorës njëjës po kështu me fjallën kalcini duke që nëse është fjallë që është një takon që njësë mashkullore në më më shumës edhe doftori kuesti me të njëtën një bares pra baresën i të që njësë të shumës i njëta gjithë dhe me kueste gone pra jemi si të dëftori si tek emri në gjinin femërore nëmri shumës. Ndërko, për emri kuello ka një tjetë veçanti. Për emri kuello nuk merë si eshtë katër uh, forma, po merë shtatë forma. Pse merë shtatë forma? Për emri kuello, madje madje këtë gjëje që edhe tek bello, të të bello, Uh, ka karakteristik faktin që mund të shkrihet me njëjat shqosa. Qfar do të thotë? Ne kemi 7 njëja shqosa. I repitem dhe njërë bashkë. Njëjat shqosa, apo si themin e nitalisht, artikoli determinativi, janë il, lo, la, lë me apostrof, i, një dhe le në varësi të njës shqo se ko këj emër, apo me të cilin këj për emër shkrihet, pra në varësi të këse ndryshon dhe forma këti për emër, pra nëse unë për emër në e kam, uh, më falë një sekundë, Vetëm një sekundë lutem. Pra, ja. Nëse përimi kuello është shkruar me myjen il, ky për emër me formën kue. Por kur përdoret ky për emër? Ky për emër përdoret në të gjitha ato rastet, kur duhet të përdoret nyja il. Shembur, il posemi, për shembull, nëse nyjen il po themi un e vendos përpara fjalës uh, negocio, pra il negocio dyqani, për të thënë ai dyqani, pra ai dyqani atje, un do të soja quel negocio, pra ai dyqani. E kuptoni? Pra, kjo kuel në vetë vete është si kur të kete edhe këtë il. Po, kështu do të soshim edhe për lo, për për, im, për njën shuse lo. Nëse njën lo, e supozojnë, unë do të apërdoria për para fjallës stadio, pra lo stadio, që është stadiumi, për emri kuelo, merë pikërish këtë forëm, kuelo, për para fjallës stadio, sepse shohim që te për emri quello kemi shkrir edhe njën lo pra kërën se në quello stadio pra a i stadio mja tje pra e kur jam duke të reguar po kështu ja ku jemi me njën la për emri quell me formën quella pra ja ku i shkojmë të gjitha format quella tu do t'ishte quello nëse më bëndë mund quello tu do t'ishte quello Ok. Me mjëm lë me apostrof, për emri kuello me formën kuello me apostrof. Dhe kur përdoret? Përdoret në të gjitha ato raste që do të përdoret lëja me apostrof. Për shemë, nësë pra, do them lalbero, pra nësë do thoja albero, pema, për të thëmë ajo pema atje, unë do të thoja kuel albero la. Pra kuel, në shikoni? Kalojnë tek ija, Nëja i, ne e dim që përdojrë për të para emrave të gjinis ma shkullorën në më shumës. Dhe kur shkryet me përremi në kuel, formën kuej, kujdes, këtu s'kemi lë, pra kuej, pra nësë në dosoja i libri, për të thënë ato libra të tje, në dosoja kuej i libri. Nga nëja li, vjen forma kuej li, pra mundësoja i alberi, por në shumës ose për të për të treguar shumësin e fjalës alberi, por nëse unë do të thoja ato pemët, unë do të thoja kuelli alberi. Dhe e fundi, nga nyja quese le, rrjedh forma quelle. Pra nëse unë do të thoja le ragazze, vajzat, për të thënë ato vajzat, unë do të thoja quelle ragazze. Pra këtu janë shtatë forma që më pojmë quello. Quel, quello, quel mostro, quella, quei, quelli dhe quella. Dakor? I kthejmi tani Ja ku jemi. Mbaruam me përmen, uh, ose me themi me mbiemrin doktor Kuelo për të kaluar në një tjetër dialog. Dialogu me numrin 2. Qëfar kemi të kjo dialogu me numrin 2? Vetëm një sekundë. Eko. Eko nga uh, pamjet shohim që zonja ka përdoru fjalin vorrei anche una camicetta pra do të doja edhe një këmish kupto që jemi sërish në dyqan dhe zonja jemi me të një të, të personashe nëse e mbani mëndë edhe nga dialogu i parë. zonja vazhdo në blerjet duke i kërkuar shicit edhe një këmish vorrei anche una camicetta fjallë kam i qeta, përdoret kërësisht uh, për të treguar një këmish për gra, pra një këmish, letësemi, uh, fine, uh, më fine. Ndërkohë që për meshku i temi la kam Dialogo numero 2, Dialogo me numën 2. <coughs> la gona mi va bene, ma vorrei anche una camicetta. Pra, fundi më rrim mirë. Por do të doja edhe një këmish. Nëse mba një mund zonja bleu një fund pak më parë, për të cilin sot, mi va bene, pra më rrim mirë, në sensin që më pëlqen. Por do të doja edhe një këmish, kam i qeta. Preferishe kuesta a fjori o kuesta gjalla? Preferoni këtë me lule, apo këtë të verdhën. Pra, kuesta, jemi tek dëftori, tek ngemri dëftor. Pra, preferoni këtë me lule, a fjori, do me thënë me lule, dërkohë që gjalla është njëra e verdhë. Dhe po ta shikoni, njërat nga në gramatikore janë për emra, dhe duke qënë se, më fanë janë bjemra, dhe duke qënë se janë bjemra, do të përshtate në gjinje dhe në numër me emrin me që nëse bëjt fjallë për la kamiceta, e më rritin femërore, edhe në bimri gjalla, baron me a, pra jemi sëri ishtë të gjenja femërore në më njëje. O, qa una kamiceta kome kuesta fjori, vorrej kambjare un po, pra e kam tani më, gja, tash më, ha? Eh? një këmish si kjo me lule, do të doja të ndroja pa, kur themi kambjare, ta ndroja në sensi që të merrja diçka tjetër, ha? Allora prenda questa quella gialla. Atëherë merrni atë të verdhën, quella gialla. I vini re, pra uh, për gjatë gjithë dialogu kemi përdorimin e përemrave apo të dëftorve, më falni, që morëm pak më parë. Questa, siç është lart, quella, pra kjo, ajo e kështu me radhë. Va bene. Quanto costa? Në rregull. Sa kushton? shprejen quanto costa e cercova pasi është një nga shprehjet më të përdorshme në situata të tilla. Pra sa kushton? 25 euro. 25 euro. E un po kara. është pak e shtrenjtë. Kara vol dire kostoza, pra është pak i shtrinjt, pak i kushtueshme. Vore i spendere meno, do të doja të shpenzoja më pak. Spendere do të thotë të shpenzosh. është folje e rejkut e grupit dhe dytë. Mi dispjace, ma non abbiamo kamicete a prezzo inferiore. Më vjen keq, mi dispjace por nuk kemi këmisha me çmim më të ulët. Inferiore do të thot më të ulët. Se vuole aspettare tra 15 giorni, ci sono i saldi di fine stagione. Nëse dëshiron të presësh pas 15 ditësh, janë ulljet e fundit të stinës, fine stagione të fundit të stidnës ose të fundit të sezonit, si të do një mereni. Bene, alor aspeto. Në regu, atëherë po presë. Ky ishte dialogu mes dy personazheve tanë, dhe tani më do të kalojmë tek i kapi di abiljamento, që janë lojet e ndryshme të veshjeve. Do të shohim nga figurat e dhëna se për çfarë bëhet fjalë. Dhe ndërkohë marrim kuptimin e këtyre fjalëve, pra si në shqipçin si italisht. Allora, eccoci, ja ku jemi. Una gonna a scacchi. Gona, e morën pak më lart, ishte fundi. A scacchi do më thonë me kuadrata. Për çdo veshje që ka këto kuadratat ne themi a scacchi uh, duat të të reqë edhe njërë vëmëndin për fjallën gona, pasi në Shqipë, fjalla gona dhe në gjinin mashkullore, fundi, ndërkohë që në italisht është në gjinin femërore, gona. Për këtë arsye, gjithë mbi emrat që do të ndikin këtë emër, apo dhe për emrat, do të vendose në gjinin femërore. Una felpa azzurra, felpa. Felpa është ë, që e qëtu dhe i veshje sportive, janë kërësisht këto bluzat sportive, ë, që mbajnë të rinë, mund t'jen me kapuq, mund t'jen me zingjirë, por gjithë shka që i përket këse kategori që e të felpa. Atë zorra është në gjyra e kaltër, pra një bluzë sportive e kaltër. Una tuta da ginastika, një paltuta gjimnastike. Shikojmë pak fjallën tuta? Ne në Shqipi themi një paltuta. Ndërko që në italisht është eliminuar fjalla jo, duke sënë si una tuta, pra një tut, një paltuta gjimnastike. Un vestito nero da sera, pra një fustan mbrëmje i zi. Nero do të sot i zi, vestito da sera, do të një fustan mbrëmjeje. Pra një fustan klasik. Fjela e radhës. Una gjaka blu do pje peto. Një gjaket blu me do pjo, mi simi do pjo uh, kopsa, me, kopja, me, me kopsa do pjo, shikoni, ja ku jemi. Në italisht e thuet do pjo peto. Una kamica a rigge, Arige do të thot me vija. Një këmish me vija. Un paio di pantaloni grigi tinta unita. Ktu e kemi fjalën paio, që thash pak më sipër, që do të thot një pal pantalona gri, një ngjyrësh. Tinta unita do të thot një ngjyrësh un un maglione di lana verde. Një bluz e lesht e gjelbër, pra një bluzë prej leshe. Maglione, fjala maglione vjen nga fjala malja. Nëse un them malja, do të thot një bluz, nuk është fjalë për një bluz le të themi uh, normale, ha, uh, një bluz uh, pranverore. Mbaresa one ka funksion ta zmadhoj emrin. Pra t'japi ati një kuptim Më më zmazos po e kështu. Dhe kur themi malone, nën kuptojmë një bluzë të rëndë, një bluzë të trash, një bluzë të dimërore. Ose nëse them maljeta, pra në vend të fjalës të mbaresës one, mund të kem mbaresën eta, duke formuar fjalën maljeta. Po më lart, ju thash që mbaresa eta ka të kuptimin ose i jep fjalës atë kuptimin më më më, më të lehtë, më më përkëdhelës në, në në disa raste. Dhe për këtë arsye, Malieta do të ishte një bluzë le të themi e holl, një bluzë verore, ndoshta ama nikë kort, ndoshta më të shkurtra. Lana është ë uh, materiali, pra, pra uh, materiali për së cilit është bërë bluza. Në rastin ton është bluzë prej leshi dhe verde është ngjyra e gjelbër. Për ngjyrat dhe për materialet do të flasim pak më poshtë, ndërkohë tani do të punoj me ushtrimin e parë. Vero o falso, pra e vërtet, apo e gabuar. Bëjt fjalë për katër pohime, dhe përse cilin nga këto pohime, ne do të shojmë nësë është i vërtet apo e gabuar. La prima fraze, fjalli e parë. La signora ha voglia di cambiare. Zonja ka uh, dëshirë të ndryshoj. Në këtë rast, qëfar do të themi, është vero apo falso? është vero. Fakti që zonja dëshiron të ndryshoj, të blej veshjet të tjera, do me thonë, ka dëshirë të ndryshoj. Uh, la signora vorebe una kamiceta meno kara. Pra, zonja do të donë të një këmish më pak të shtrejnët. Anke in questo caso, la fermacione e vera. Pra, edhe në këtë rast, L'altra frase. La signora compra la camicetta. Zonia Blaine commission. In questo caso l'affermazione è falsa perché la signora sta aspettando i saldi. Per un'altra frase, poemi non cos'tivortè, se se sogna asdue prettur uliet. Ci sono i saldi tra 15 giorni. Pra, ka ullje pas 15 ditësh. Si, questa affermazione e vera, perché il commesso dice che fra 15 giorni që saranno i saldi, oppure gli sconti. Eh? Saldi dhe sconti, pra kur themi saldi dhe kur themi sconti, është e një taj gjë. Dhe, shikësi i thot zonjës që pas 15 ditësh janë ulljet. Për këtë arsye du të themi që pohimi është i vërtet. Kalojm tani tek faqja 92 në, e quç. Ja ku jemi. La pagina 92. Ok. Le banconote e le monete. Banconote janë kartë moneda pra parat, le të themi kështu, që janë në formën e letrës, pra karte, banknotë, ndërsa monete janë monedhat. Nëse shihni nga pamjet bëhet fjalë për euro, ë? Për shembull, në la prima imagine si trata di 500 euro. Pra, në shohim që në pamjen e parë bëhet fjalë për një kartë monedhë Di una banconota di 500 euro. Però voi il mio per euros. Questa banconota è di 50 euro. il mio per Questa è una banconota da 5 euro, da 200 euro, 20 euro, 100 euro e 10 euro. Mentre le monete, pra dhe tani folëm për kartë moneda. Tani flasim për moneda e koqi, e ku jemi. Le monete, moneda, si trata di monete di 2 euro, moneta di 1 euro, 50 centesimi, 20 centesimi, 10 centesimi e gozi Pra, këto janë kartë monedat dhe monedat të shprehura në euro. ë uh, më të përdorsh me fletë semi apo jo. Ja. Tek rubrika më poshtë kemi numrat nga 100 e në vazhdim i numeri dalcento in poi. Ne kemi folur për numrat në mësimet e kaluara dhe kemi marrë numrat nga 100 deri tek 100. Po çfarë ndodh me numrat nga 100 e më pas? është shumë e thjeshtë. Për ne është shumë e thjeshtë të mësojmë numrat në italisht pasi numrat në gjuhën italiane funksionojnë tamam si në gjuhën shqipe. Që do thotë, nëse ne duam të lexojmë një numër, mjafton thjesht të respektojmë le të themi atë radhën nga më i madhi tek më i vogël. Pra për shembull, nëse do të kishim një numër a, që fillon nga mishet, duke thënë për shembull 2000 ja ku jemi, 2234, po e si otë si shembo, do të njësim redzimin e këti numri nga shifra me madhe, pra nga mishet në rastin tonë, pas të e kalojmë tek qinqet, tek dhjeqet, dhe në fund fare, tek njëshet. Nëse do t'i ledzonim të shkëputur këta numra, si do t'i thonim numrit 2.000, pra si do t'i ledzonim në shqipjë numër 2.000 e Në të njëtën formë do të letu edhe një talisht. 2.000, si themi një talisht. 2.000. 200, si themi. Ja ku jemi tu. 2.100. 30, si themi. Trenta. 4, si themi. 4. Pra, me afton tani që ti bashkan gjisim të gjithë këta numar që sa polecuam, për të lecuar numërin e plot që kemi dhanë. Edhe dhe njëherë? Ky numër do të ishte 2000, 200, 34. E bëra këtë për t'ju treguar që leximi i numrave si në shqip, si në italisht bëhet në të njëjtën formë. Dhe këtë e keni të dhënë më me detaje tek kjo pjesë mësimi. Duke më filluar që nga numri 100, numrit 100 i themi 100. Ajo që do të doja të vjenë, duke është fakti që për para numrave, qoftë 100, qoftë 1000, nuk vendosim numrin un, si që vendosim në Shqipë. Pra, nëse ne në Shqipë themi një qindë, apo një mi, në italisht, për para fjales cento, nuk e vendosim fare numrin një, kur bëjt fjalë për një qindë. A? Cento. Ndërsa, kur bëjt fjalë për dy qindë, apo tre qindë, në kështu me ratë, si që kemi këtu, vendoset numri të regues për para qindë, qindë Pra do të themi 2 cento, 3 cento e kozivija, pra dhe kështu më rrënë. Pas i kemi thënë cento dhe numër një cento të kishtë një numër tjetër që do të ndishte, me thënë të vendostim këtë numër ashtu si kurse i kemi mësuar në mësimet pararense, Pra, 101, 101, 102, 102, e kështu me rrënë. Si do të thoshim 110? 110. A 110, si në shqipë 100 e 10. Po kështu do të thonim 111, 11, 112, 113, dhe 11, e kozi vian. Kur kalojmë të këtë një qinë të një si qemi në rastin ton, po në të një mënyrë do të veprojmë, pra do të temi 100, shën dhe pastaj një zetë shën. Ne dim që nëmërët 20 i themi venti, po kështu e dim që edhe 100 qinë dhe si themi 100, për këtë arsye për të thënë 120, do të thonim 120. Nëse 21-shit i themi 21, 121-shit do të thonim 121. E kështu me radhë. Pra mjafton të rikujtojmë pak 10-shet. Duke thënë 20, 30, 40. 50, 60, 70 e kështu me kozivija. Vetëm se para dhëtë i vëmë 100 qënë për katëse

edhe dhjeqen, edhe teket, pra numër njëshet, më falni. Atere, si do të letu pra e të numër, do të thoja 235, pra 235. Nëse ne i kemi mësuar si që duhet uh, njëshet dhe dhjeqet nga mësimet e kaluara, vazhdimi numërave është shumë i thjeshtë. Mi afton të fiksojmë faktin që 100 qintës i themi qento, dhe pjesa tjetër e numrave formoj duke vendosu numrin uh, e uh, numrin e qindë që duan të ledzojmë. Ose duhet të fiksojmë që një mishet, në numrit një mi, i themi mile. Mile. Kujtës me fjallën mile. Pyn të katër rastet e veçanta, duke së ato ratë që me kemi mësuar dhe i më tani. Sepse, me kemi mësuar që emrat, kur janë në numrin njëjës, barojnë me A, dhe kjo A-ja këthehet në E, Nëse bëjt fjallë për gjenin femërore. Në shumës pra Ndërko që me fjallën mile në do sekundërta Fjalla mile Barun me e kur është në numri njëje Se shikoni ku themi një mi Ne themi thjesht mile Ama kur kalër në shumës Kjo fjalla mile Kthehet në mila Ma di ka rënë një lëjë shikoni Por ajo që më intereson për momentin është Zanoria fundore duke të thënë mila Pra kur duan të themi dy mil themi 2 mila, kur themi 3 mi, 3 mila, e këzë i dhe kështu më ratë. Në të njëtën formë, vazhdojt edhe me në numrat e tjerë, për shemë, nëse do të duham të themi e, 30 mi, themi 30 mila, 100 mi, 100 mila, duke ditur që 100 si themi 100, Mi sheve i themi mila, mi afton t'i bashkan gjistin të dy fjallë duke formuar nëmri një mi dhe un milione do të ishte 1 milion. Së fundën më fali se pas kemi dhe un miliardo, ja ku jemi, numëri fundi që në është dhënë është edhe miliardi, duke i thënë un miliardo. Pra edhe njëri për servisim. 100 uh, i themi cento, 1.600 i themi mile, 10.000 i themi 10.000, 100.000 i themi 100.000, një milionit i themi un milione dhe së fund me një miliard është un miliardu. Thëm kjo, tani për numrat, do të punojmë me ushtrimin 2 që ka kërkesën kolega, lidh. Na jepet një numër dhe ne duhet të lidhim, pra na jepet një numër i shprehur me fjalë, dhe ne duhet të lidhim këtë numër me numërin për katës, që kërë Uh, uh, numër i referohet, pra kjo fjall i referohet. Fijojme të parën, e eleqojmë pak të parën, e para është edhe i plëcuar. Duk e thënë, 34.500, shikoni nëmëra që kërënë si një fjall e vetëme, sa do të gjatë të jenë. Pra, 34.000, do të thotë so 34.000. 500 është 500, ta. pra 34.500. Dhe shohim që, lidhja është bërë me alternativën F, <gjate> sepse kjo është numëri 34.500. Vashëve numërin tjetër, qento duhe, pra qento se duhe, që do të, të thotë, një qind e 2. 170.000 e 2, 170, cili nëmër është? Si trata dell'alternativa C, pra duhet fjalë C. La terza frază, uh, scuzați scuzatemi, la terza parola. 5000, 5300. 5000 do të ishte 500, uh, fani. Uh, uh, 5000, de 5000 dhe 300 është 300, pra 5300. Cili numër është 5300? si trata del alternativa B, pra bëjt fjallë për alternativën B. Vajzdojmë, 500.022, pra edhe një, 500.022, 5 është pesa, 100.000 është 100.000, pra 500.000, e 22. Cili numër është 500.000 e 22? Si tratta dell'alternativa E, boi fial per alternativa E. La quinta parola. 6.200.000. Fra. Just 1.200.000. Si tratta dell'alternativa Di. E alla fine. 321. 300. 21 është 21, pra 321. Si trata del alternativa A. Pra bëjt fjallë për alternativën A. Dhe ne kalëm të një tek modalita A di pagamento, që do sot mënyrat e pagesës, pra si mundet të paguem, ose cilat janë format e ndryshme të pagesave. Esci con il pacco, mi raccomando. Un secondo, stata se abbiamo Ok. Eccoci. E qui. Modalità di pagamento. C'è da e pageses. Il primo modo di pagare è quello a rate. Pagare a rate, te paguash me coste. Ci vuoi dottor tu paguash me coste? Paghe tu mose menier, porta paguash Questo divano costa 1030 euro. Può pagare in 10 rate mensili. Bene, 103 euro al mese non sono troppi per me. questo divano costa 1030 euro più Cu divani custon 1.030 e triviet euro può pagare in 10 rate mensili rate mensili ian coste muiore mundet tapaguani ne 10 coste muiore bene 103 euro al mese non sono troppi per me mir 103 euro në muaj nuk janë shumë për mua, tropo. Në fakt, tropo është më shumë si sa shumë është tepër, pra nuk janë tepër për mua, është diçka e përbalveshme. Kjo është ta paguash me këste. Kjo e pagare a rate. Pra, ok, vetëm një moment, uh -huh. eko që, pagare a rate. Pasiamo adesso. Pagare kërkon il bankomat, ta paguajn me bankomatin. Qëfar do të thot? pra, si paguajt me paguma, bankomatin, më falin? Pagare kon il bankomat, non o kontanti, posso pa, uh, pagare kon il bankomat, si, uh, digiti il numero del pin, skuzatemi, pra, të paguash me bankomat, do të të paguash me kartë, kur ne nuk kemi para ne vetë, vete shpesher përdojnë kartën. Në fjerin e dhënë kemi nën o kontanti. Kontanti janë parat, pra nuk kam para. Po së so pagare kon il bankomat, a mund të paguaj me kartën, fjalla bankomat i referoj kartës kartës e bankës që të përdori në si digitil numero del pin po po shtypë numrin e pinit. Nëse bëjmë pagesën me kartë, ju e dini që të aparati për kartës, ku fusim kartën, të aparatura, ne duhet shtypim numrin e pinit a, të kartës, në mënyrë që të kaloj pagesa nga lugaria jonë në lugarin e a, personit të cilit po, po blejmë. Dare un a konto e sal, uh, saldare un konto. Pra, Një ku jemi. Dare un a konto do të sot të bësh një pages. Saldare un konto, pra nëse para është të bësh pagesat, saldare un konto do të sot të shlyesh komplet këtë pages. Bëjt fjalë për ato raste kur ne uh, uh, bëjmë një pagesë para prake për ato se qëfar duham të blejmë, dhe pas taj bëjmë ë, gjithë pagesën tonë për produktin që duham të, të marim. Ë, ka pari, themi në dryshene në Shqipë, po bëjmë para pagesë, një pjesë të pagesës. E ko ilësuo kompjuter, pra ja kompjuter i juaj, lej a datë unë akonto di 50 euro, 51 euro il totale è 1550 euro. Allora, per saldare il conto, le devo 1499 euro. Pra, ja computer juaj. Ju kini dhën një pages prej 51 euros. Totali është 1550 euro. Atër, për të shlyër logarin, ju duhet edhe 1.499 euro. Pra kujtës me shprej dare unë konto e saldare unë konto. Alla fine, pagarin kontanti. Në no fund kemi të paguash në no kesh, eh? të paguash me para në dorë. Kur themi kontanti, janë parat. Eh? Quanto kosta kuesta lavatrice? Sa kushton kjo lavatrice? 410 euro, ma se paga in contanti c'è uno sconto del 5%. Pra, 410 euro, por nëse paguani me uh, cash, apo me para në dorë, kontanti janë para në dorë, ka një zbritje prej 5%. Kujdes, kur themi percent në italisht këtë fjallë përkëthejmë per cento. Pra, për cent do të thot per cento. Kur themi 5%, atër do themi 5%. Dhe tani do të kalujmë në rubrikën si diqe, sohet, dhe ju e dini që gjithmonë në këtë rubrikë kemi të bëjmë me shpreje ose me ato që që modi di dire, pra mënyrat të thani si uh, ose cilat janë disa nga shprehjet më të përdorshme që ne i gjejmë në përditshmëri në gjuhën italiane dhe që kanë në qendër të tyre pikërisht blerjet apo mënyrën e blerjeve. Allora, ai nostri clienti facciamo dei prezzi di favore. Prezzi di favore. Ço do të thot, so, çmime favori, në sensin që bëjmë i japim disa çmime favorizuese. Pra, klientëve tanë, klientëve tanë, ne u bëjmë qmime favor favorizuese, pra bëjmë ullje në qmime, në këtë kuptim është. I kosti di produksione de la frutta sono basi, ma i kosti di distrib distribucione sono alti. Pra, kostoja e prodhimi të frutave është e ullët, sono basi pra kostot janë të ulta, kostot e prodhimi. Ma kosti di distribucione së në alti, por të uh, shmimet uh, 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 e shpërndarjes janë të larta. Uh, atere, kostot e prodhimit të frutave janë të ulta, por kostot e shpërndarjes janë të alti të, të lata në falin. Vazhdo mi fjallin tjetër. Questanno il costo della vita e aumentato. Pra. Atere, këtë vit, kostoja e jetesis është rritur. Aumentato është shtuar, pra është rritur. Nel negocio c'è il prezzo fisso, ma non si fanno sconti. Pra në dyqan, ka një qmim fix, por nuk bëhen zbritje. Sa herë kalojmë një dyqan, nuk duhet të kërkojmë zbritje, a, në si fa në skonti. Zbritjet vinë vetëm në periudat të caktuara për data të veçanta. Shprej radhës. Per questa automobile non deve pagare altro. Questo è il prezzo su strada, chiavi in mano. Per këtë uh, nuk duhet të paguani gjë tjetër. Kuesto e il prezzo su strada. Shikojmë pak shprehen prezzo su strada. Ës një shprehje që përdoret kur ne duam të tregojmë që uh, pagesa jon përfshin gjithçka që ka të bëjë me produktin. Ë uh, uh, mund të lidhet me dokumentacionin, me transportin e kështu me radhë. Pra kur themi il prezzo su strada, do të thotë që çmimi i përfshin të gjitha brenda kja vinë mano, qelsat në dorë. Pra, me pagesën e bërë, ju keni qelsat në dorë, kja vinë mano. Questa kamiceta kosta molto, oppure e kara. Pra, nëse themi kosta molto, është e të gjë me shprejen e kara. Kjo këmish kushton shumë, është e shtrenjë. A un prezzo alto, ka një të të lartë nëse vini re në të tre rastet është të në një gjë. Pra, nëse unë them kosta molto, në, kushton shumë, nëse unë them e kara, është e shtrejnë, nëse unë them a unë preco alto, ka një qmim të lartë, në të tre rastet, ideja e për cilë është po e njëta, pra, qmimi i këmishës është shumë i shtrejnë, është shumë i lartë. Dhe situata e fundit, kuesta kamiceta kosta poco e ekonomika a un buon prezzo. Është e kundërta e asaj që tha më sipër. Pra, kjo këmish kushton pak, kosta poco. Kur themi kosta molto, kushton shumë. Kur themi kosta poco, kushton pak. E kara do të thotë është e shtrenjtë. E ekonomika do të thotë është ekonomike. Kur themi a un prezzo alto, do të thotë ka një çmim të lartë nëse themi a unë buon preco, do të thotë që ka një të shmim të mirë, pra një të shmim të arsueshëm. Kalëm të një tek le kalcatore. Kalcatore është dyqani i këpucëve. Pra, me fjallën kalcatura, në nënë kuptojnë pikërish dyqanin e këpucëve. Shohim lojet e ndryshme të këpucëve, ndërko, ja ku jemi. Ok, perfetto, në regull pa jemi shumë. Preferishi le skarpe kon il tako alto o basso? Pra, preferon këpucët me, një, me, me, tak, më fali, me tak të lartë, apo të ullët. Tako, tako alto është taka e lartë, tako baso është taka e ullët. Preferishi la sua, di goma o di kuojo? Preferoni shualin prej gome apo prej lukure? Sua la eh, shual. Uh, dhe fundit, preferishi una skarpa kon i laci o senza? I laci janë licet, pra preferoni një këpuc me licet apo pa pra pa lice. Thëm kjo tani, kalëm një element tjetër gramatikor, që janë foljet e grupit të tretë. Indikativo prezente dhe i verbi in, i, s, c, o. Kose sono i verbi in, e, i, s, c, o. Më linit ju kujtoj 2 sekonda se qfar ka ndodur dhe qfar kemi thënë për foljet e regullta. Më parë kemi folur për foljet duke thënë që në italisht i verbi, pra foljet, ndahen në dy grupe të mëdha, në verbi regolari, në folje të regullta, dhe në verbi i regolari, që janë foljet e qregullta. Pra, verbi regolari në një randë dhe verbi i regolari nga në tjetër. Foljet janë të regullta, kur gjatë gjedhimit e mbajnë të pa ndryshuar temën e tyre, dhe kundërta janë të qëreguta, kur gjatë gjedhimit e ndryshuar totalisht formën e tyre. Ndërko, foljet e reguta i kemi ndarë në tre grupe të tjerë, ose në tre nën në grupe, po i qojmë kështu, janë foljet e grupit parë që mbarojnë me are, si që është folje lavorare, kantare, amare, e kozivia. Foljet e grupit të dytë ishin foljet që përfundonin me mbarisën ere, a, si që shvolja perdere, ridere, temere, scrivere e così via. Dhe foljet e grupit të tretë ishin foljet që përfundonin me mbaresën ire, si që është për shembu folja partire, dormire, finire, uh, kostruire, kapire e così via. Por foljet e grupit të tretë ka një tjetër veçanti. Janë foljet që zgjedohen me dhe pa, sot, pa isëtësë, dhe si i së cë. Qëfar do të sot? Folit që zgjedojnë pa i së dhe folit që zgjedojnë me i së Si shembu i folive që zgjedojnë pa i së cë, më në përju si folin dormire. Si kimi zgjeduar neve folin dormire, mba një mëndë, ose më mirë të themi, kujtojmë edhe dhe njerë rrugën, ose mënyrën se si zgjeduar të gjitha foljet e regullëta. Hapi par është që nga folja, nga infiniti foljes, të përcaktojmë baresën. Dhe cila është baresa? Baresa është ajo që farë mbetet nëse heqim tre zanoret, më fani tre shkronjët e fundit, të foljes kur kjo që ndronë si infinit, pra si forme pas Në rastin e foljes dormire, tema është dorm, pra që mbetet po të heqim ire, është pikërisht dorm, dhe kjo dorm do të nashërbejnë e si temë te i ishtojnë baresat për katëse, si pas për emrave vetor, duke thënë, jo dormo, tu dormi, tu i lej dorme, noi dormiamo, voi dormite, dhe loro dormono. Pra kjo është ajo qëfar ne kemi mësuar dhe tani me të gjitha foljet, Apo janë? Ku qëndroni e reja për sot? Pra, folje që gjedojnë mesët Nga folje që gjithojnë me isë të unë po ju si e dhe e foljes kapire. Edhe këto, duke qënë se bëjt fjalë për foljet të regut, gjëja e parë që bëjmë, ose hapi i parë që bëjmë, është pikërisht për caktimi i mbaresës dhe i temës. Dhe të folja kapire, mbaresa është ire, ndërko tema është kap. Këtë temën kap, të anima, unë do të alo të pandryshuar në të gjashtë për vetor. vetorë, Pse, sepse po flasim për folje të rregull dhe sa herë kemi të bëjmë me folje të rregull, tema nuk ndryshon. Pra në të gjitha rastet tema është po ai e njëjta ka. Nga ana tjetër, edhe folja kapire bën pjesë te grupi i tretë i foljeve të rregullta. Çfarë do të thotë? So? Do të thotë so që si folje e grupit të tretë ajo do të marri mbaresat që marrin foljet e grupit të tretë. Pra përkatësisht do të marrin mbaresën O, I, e i am i te dhe ono në fund fare por folja kapire ashtu si kusht edhe një grup tjetër i foljeve si që shfolja finire si që shfolja konstruire si që shfolja preferire agjire e kështu me rath e bojnë lidhjen midis temës pra temës dhe mbaresës në përmjet shkronjave i së Pra ndaj këto quen folje që zjedhojnë me i sëtësë. Pra, unë do të thoja, io kapisko, unë kuptoj. Po në të njëtën mënyrë edhe me vetën e dytë. Por kujdes, kur kemi sëtësë i, si që, e kemi në rastin tonë, tingulli që prodhojt, tani më nuk është më sko apo ski, por është shi. Pra, në vetën e dytë njëjës, unë do të thoja, tu kapishi. Pra, edhe njërë, vetën e parë, par, ijo kapisko, vetën e dytë, tu kapishi. Edhe në vetën e tretë njëjës, lidhjen e bën grupi shkronjave i së të. Pra, ndaj do të thonim, loj lej, kapishe, a ja jo kupton. Në vetën e parë shumës, pra, te për emrinoj dhe në vetën e dytë shumës, pra të këpërem i voj, lidhja me distemës dhe mbaresës bëhet në mënyrë direkte, pa i sëtësë, pra do të thonim, noj ka pjamo, voj ka pite. Ndërko, që të veta e tretë shumës, kemi përsëri lidhjen e temës dhe mbaresës me anë të shkronjave i sëtësë, pra do të thonim, Loro capiscono. pra atato kuptojnë, dëkor? Pra në këtë mënyrë kemi zjeduar foljet e uh, grupit të tre që përfundojnë me isë, më fali, që uh, zjedohen me isëtësa. Në tekstin tuaj, apo në tekstin me cilin e cili përpunojnë, kemi marë si shembut foljen preferire dhe ja ku e kemi lidhjen midis temës dhe mbaresës e bën pikërisht grupi i shkronjave i SC. Në rastin e parë, themi io preferisco i sandali. Pra unë preferoj sandalet. Tu preferishi le scarpe nere. Ti preferon këpucët e zeza. Lui lei preferisce gli stivali di pelle. Ai ai o jo preferon cismet pri lëkure. Pelle është lëkure. Noi preferiamo le ciabate. Ne preferojmë pantoflat. Voi preferite gli scarponi di cuoio. Pra ju preferoni këpucët prej lëkure skarponi janë këto këpucët e mdhaja, këto këpucët e rënda paksa. Loro preferiskono le pantofole di të Ata, ose ato, preferojnë pandoflat prej cope, pra material cop. Vini re, në më nëse si gjithë kjo foli, pra isë të cë në të gjitha rastet, me përjashtim të vetës të parë, dhe të dytë shumës, tek noi dhe voj dhe pjesa tjetër është sërish me së c. Preferisco, preferisci, preferisce. Preferiamo, preferite, preferiscono. Uh, Ndërko, pak më poshtë kemi po këto folje, pra këtë kategori foljesh, po i kemi në imperativo, në mënyrën urdhërore. Që fa ndosë? Si shembu është si folja pulire. Pulire do të sot të pastroshë edhe në urdhërore, foljet që i përkasin kësaj kategorie, erruajn, e ruajnë uh, faktin, pra e bëjnë sërish lidhjen më distemës dhe mbaresës në përmjet shkronjave isëtës. Edhe në këtë rast, si më lartë, përja bën veta e parë dhe veta e dytë shumës. Pra do të thonim, pulishi, puliska, pra të pas, pastro, mi pulisci tu le tue scarpe, pastroi, ti, che tu tua, apra pastroi, pulisca la sua stanza, le tapastroi a io, domonevet, puliamo la nostra camera, tu pastroi, pulite i vetri della finestra, pastroini, giamat e dritares, puliscono il pavimento di casa. të pastrojnë ata apo ato, ë dyshemen e shtëpis. Dhe për të përfunduar me këtë element gramatikor, thjesht do të listojmë tani më disa nga foljet që zgjiedhohen pikërisht me isc, pra që i përkasin grupit të tretë, por që zgjiedhohet me isc. Pra, fatë atencione, bëni kujdes. Disa nga këto folje që i përkasin kësaj kategorie janë pikërisht foljet preferire, që do thot preferosh, kolpire, godas, finire, mbaroj, spedire, dërgoj, kujdes folja spedire, përdojt vetëm në kontekstin kur uh, dërgojnë një me post, o, uh, qof një letër, qof një pako, apo duke përdojrë dhe poston elektronike, o, për shumë qof një mesaj, e-mail, e kështu me radhë. Kapire, të kuptosh, pulire të pastrosh dhe stabilire të vendosësh, të përcaktosh, të stabilizosh, e kështu të mëra. Në lidhimi të që sa po thamë, punojnë pak tani me ushtrimin të që sot zgjedo, konjuga zgjedo. Pra, do të shikojnë pak se si zgjedojnë këto folje, e je ku jemi në fjali, e zërqicjo numero 3, konjuga, ushtrimi me numërin 3, zgjedo. Voi che preferire fare questa sera? Pra ju që far, ju uh, pref, uh, preferoni të bëni të mbronjën. Folja është preferire. Folja preferire. Kur i referojt për emnit voj, merë pikërisht formën preferite. Por këta rësue do të tonim. Voj ke preferite, ke koza preferite fare sta sera? Pra ju që far, do të preferoni të bëni sonte? Kalëm të fjellje e dytë i non nëm kapire tute le parole, pra unë nuk i kuptoj të gjitha fjallët. Në vetën e parë, nëm një njëjës, folja kapire, nëse e mbajtët mënë, merë pikërisht formën kapisko. Pra lidhjen e bënë pikërisht grupi shkonjave i së cë. Jo non kapisko. Spedire tu la letera o la spedire jo. Pra do e dërgosh ti letrën apo ta dërgoj unë. Kur themi tu, folja spedire merr formën spedishi. Duke shkruar pikërisht në këtë mënyrë, spedishi tu la lettera o la spedisco. Kemi i së cë o në vetën e parë. Apo ta dërgoj unë, pra spedisko i jo. Questa storia finire bene. Pra kjo histori mbaron mirë. Kur them kjo histori, kam parasysh ajo, pra historia. Folja finire duhet vendoset në veten e tretë njëjës. Duke thënë, questa storia finisce bene. Kjo histori përfundon mirë. Ada e Gino finire di lavorare alle 18 pra Ada dhe Gino përfundojnë ose mbarojnë së punuari në orën 18. Folja finire në vetën e tretë shumës, se për bëjt për ata, mërë formën finiskono, finiskono di lavorare. Maria preferire restare a casa perché è stanca. Pra Maria preferon të qëndroj në shtëpi sepse është e lodhur. Preferire, lej, me formën preferishe. Lej preferishe. Tu kapire kësto problema, a e kupton ti këtë problem? Kapire. Me formën kapishi, pra a e kupton ti. Dhe fundi, noj finire. Kujtes, qëfar ndodhë? Me për emri noi, kemi sanë, foljet që i takojnë kësaj kategorie, nuk e përdorin i së të për të lidhur temën dhe mbaresën, por zgjedojnë si të ishin folje normale. Pra noi finjamo di studiare, ne mbarojmo së studiuarin. Kaqë përsa i takon këti ushtrimi dhe ne kalon tani i nun negocio di të Pra, në një dyqan, copash. A, të janë materialet e ndryshme të copave. Ja, vetë një sekundë, sa të bëjmë gati. Ok. I në negocio di të Dialogo numero 3. Dialogo me numërin mi fa il conto mi fa il conto dott so, a ma bonipak logarin fare il conto do bus due metri di seta a 20 euro il metro 2 metri di fodera a 250 euro il metro sono uh, 45 euro in tutto. Pra, scusatemi, 2 metri di seta a 20 euro il metro, pra, 2 metrë uh, mëndafsh, seta, është materiali i mëndafshit. 2 metra mandafsh, me 20 euro metri, 20 euro metri, dhe 2 metra uh, fodera, është a i loj materiali, që ne e përdorim uh, për të bërë veshjet e brëndshme të uh, të themi të dyshekve apo të të divanëve apo të çudit jashtëve, ë kryesisht në shqip ne i themi cloth, ë uh, ë uh, ky lloj materiali është dhe 2 metër uh, fodera uh, nga uh, 2 euro e 50 metri, pra 2 euro e gjysmë metri. Sono 45 euro in tutto janë 25 euro gjithsej. In tutto do të thot gjithsej. Ekole 50 euro. Ekole, ja ku janë. Ja ku janë 50 euro. A il resto e lo scontrino. Pra, për ju, është shqitësi të një që pojë këthen ëm, blersi, kusurin dhe faturën. Il resto është kusurin ë mbetja e parave pra i 5 euro shi që te pran skontrino është fatura grazie buongiorno giorno deri një ditë të mbar signora ha dimenticato i 5 euro di resto zogni harruat 5 euro kusurin uh, kjo ishte dialogu me numrin 3 dhe ne tani do të kalojmë pak të shohim disa unita di mizura lineare, pra disa njësi matje lineare. Unita di mizura do të të njësi matse. Lineare, e din fjallën lineare, që do të të lineare, të drejta, horizontal. Kus janë? Centimetro, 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 centimetr, centimetr centimetro do të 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 centimetr. Decimetro, decimetro, është decimetri, ne e tim që 10 centimetra, bëjnë ato që quet decimetru, pra euh, decimetr. Metro, metro është metri. Un metro e komposto da 100 cm, pra një metr përbohet nga 100 cm. Dhe ne ta një kalojmë tek ushtrimi me numërn 4 që thotë sostituishi pra zvëndëso, zvëndëso, Ja ku jemi. Qëfar kemi të kjo ushtrim? Duhet të bëjmë zvëndësimin e shifrave, a? dhe të me këto një sitë masë që folë pak më lartë. I marrin fjallit njëra pas tjetër, zë shifrujmë se qëfar duhet të bëjmë. Vorej un metro di elastiko, alto duhet centimetri. Pra, do të doja një meter lastik të gjërë 2 cm. Dëgjojë, uh, e lexojmë pak të këtu, ju lutem. Elastiko do të thot elastik, elastiko. Kur themi alto, në të vërtetë fjala alto do të thot të lartë, të lartë 2 cm. Por ne në shqip e përdorim ë uh, në, në raste të tilla përdorin fjallën të gjerë, pra elastik i gjerë 2 cm. Dezidera kualkoz altru, a dëshironi diçka tjetër? No, grazie. Quant'è? Jo, faleminderit. Sa është? Quant'è? Quant'è është shprehje që ne e përdorim kur duam të pyesim për çmimin. Pak më lart, pam që sinonimi i kësaj shprehje ishte dhe fjalia quanto costa. Sa kushton. Pra, kur them quant'è, kur them quanto kosta sa kushton por mund të them edhe kuanto vjene sa vjen apo sa bën kjo gjë në të treja këto rastet ideja apo kuptimi është i njëjt ne jemi duke përjetur për të shmimin si kur them kuante si kur them kuanto kosta si kur them kuanto vjene dakor? është në zgjedhjen tonë këtë do të përdorim. Ok. 2 euro e 50 centesimi. Pra, 2 euro e 50 centesimi. Pra, cent. Kur sot zëvendësoj, ideja është që duhet të zëvendësojmë numrin që është i shkruar me fjalë me numrin që duhet të shkruhet me shifra. Pra, 2 euro e 50 cent, si do ta shkruajmë me shifra? Do të shkruajmë në këtë mënyrë apo jo? 2 e 50. Qual è il prezzo di questi 5 metri di stoffa? Sa është çmimi i këtyre 5 metër stof? 5. Ishte numri 5 apo jo? 25 euro. Kursemi 25, cili numër nënkuptojmë? Në është numri e 5, pra 25 euro. Vazhdojmë. Quanto costa questo maglione taglia 48? Sa kushton kjo bluz me masën 28? 48 është masa 28. Costa 54 euro. 54 euro. 54 Do të, të thot 54 euro Pra kushton 54 euro Sa dirmi il prezzo di queste skarpe numero 37 Pra a e dini qmimin e këtyre këpucuve me numër 37 37 Kosta 132 euro. 132 euro. Sa është 132. 132,132 euro. Këtu e mbyllim edhe ushtemi me numërin 4 dhe ne do të vazhdojmë me një tjetër loj, po themi dyqani, që është pikërisht me qëria. Qëfar është merqëria? Merqëria është dyqani ku shiten ato që ne thamë dhe pak mësipër, ne i quajmë aksesor roba qëpsie. Pra janë këto aksesorët të ndryshme që u duen zonjave kërësisht në shtëpi, kur duan të meren me ato që ne i quajmë pundore. Cilët janë këto aksesorë? Laspilla di sikureca, la spilla di sicurezza i referohet asaj fjalë që ne në shqip i themi paramand ose uh, gjilpër me kok varet nga uh, zonat e capuara se si e mërtojnë këtë këtë produkt. ë uh, nëse do ta marrin për kthimin fjalë për fjalë do të ishte spilla e sigurisë, ë, uh, por që ne në shqip thash e përkthejmë gjilpër me kok. Il pizzo pizzo është tan janë ëm um, uh, ato uh, pjesë ose uh, shërbejnë janë disa uh, produkte që shërbejnë për zbukurimin e veshjeve të ndryshme. Le forbici janë gëshërat. Forbici. Lago per cucire. Gjilpëra për të qepur. Ago është gjilpër, kuqire për të qep. Il nastro. Il nastro është shiriti, por ne i referojmi atyre që janë në formë fjongoje. Zakonisht ne në Shqipi themi fjongot të ndryshma. I ferri da malja. Janë shtizat. Zonjat që u pëlqen të punojnë triko veshë kërësisht, i din shumë mirë se qëfar janë ferri da malja fjalë për fjalë, kjo do të ishte hekurat për bluze. ëh? Eh? Jan ëh um, le të themi ky është përkthimi fjalë për fjalë që kuptohet në shqip nuk mundet ta themi në këtë formë sepse është i pakuptueshëm, pasi ne në shqip këtë uh, produkt ose këtë ëh uh, element po themi i njohim me fjalën shtizat. Kaloj më poshtë. Eko që jaku jemi. Ilgomi tolo di lana. Gomitolo është lëmsh, ha, ne i themi lëmshi i leshit, prej leshit. I botoni janë kopsat. Il ditale vjen nga fjala dita, që janë gishtat. Ditale janë uh, pikërisht këto uh, e vogla që vendosen uh, tek majat e gishtave në mënyrë që kur qepim të mos uh, na shpojmë gishtat, të mos dëmtojmë gishtat. Kjo në italisht njëhet me emrin vitale, dërko që në Shqipë ne i themi dhe gishtë të zatë. Il roketo di filo di kotone. Bët fjal për rotën e perit të pambukut. Filo di kotone do të ishte pe i pambukut, prej pambukut. L'elastiko, e morën pak më lartë nëse mbajtët mëndë, është lastiku. Elastiko. Fjela tjetër. La matasina di filo di ricamo. Matasina di filo di ricamo bëhet fjalë për ato që ne në shqip i njohim emrin muline, ë, ose fije për qëndisje. Ricamo është qëndisja. Pra mulinet e filit për filit të qëndisjes. Unit uh, un cinetto, un cinetto është grepi. Grepi me të cilin uh, kryesisht zonjat bëjnë ato që në në Shqipi quajnë biza. La cerniera. E ndëllën pa, eko që, ja ku jemi. Cerniera. është zingjiri. Zingjiri. Këto ishin disa nga artiku që ne gjim në një dyqan me aksesor roba qepsia, apo thonë italisht merqeria. Dhe për i këtyre, kemi një tjetër element gramatikor që ka të boj me artikoli partitivi. Njëjat e pjesëshme. Kër kemi folu për njëjat, kemi thënë që i ndajmë në artikoli determinativi dhe indeterminativi, pra njëjet të shuara dhe njëjet të pashuara. Njëjet e pashuara, që o ndryshe, ose më mistemi një pjesë e njëjeve të pashuara, që o ndryshe dhe artikoli partitivi, pra njëjet të pjesëshme. Pse? Sepse përdoren për të treguar ose për të referuar emrave që janë të numërushëm ose të matëshëm, duke treguar thjesht një pjesë të tyre. Për shembul, del është, ne kemi marë si, si parafjallë të nëzuar nëse mba një mundë në mësimin e rëskaluar, duke thënë që formojt nga para fjala di plus një, njëja njëja shquese il. Duke e dhënë ato që në kemi quajtur uh, të njëzuar, del. Por që në këtë rast, mirë funksionin e njëjës së pjeshme, sepse në shembulin e dhënë, kur themi del filo, ne e përdorim pra për të treguar një pjesë të fillit. Por shemë, nëse unë shkoj në një uh, merceria, pra në një dyqan me aksesur o bacepsia dhe themë, Io voglio del filo di cotone. Kjo do të përkthehet un do të doja uh, një pak fije pambuk ose një pjesë ose një një një, një, një lësh apo një rrot, uh, ë uh, me fije pambukut, por jo të gjithë fijen e pambukut që ndodhet në atë dyqan, pra jo të gjithë fije, që është por një pjesë, disa për këtë arsye kjo quhet uh, artikolo partitivo. Kalojmë tek uh, tjetër. Delo spago. Pra, spango do të doja spango, pra, pak spango. Della lana. Pra, do të doja uh, një pjesë ose pak fije uh, prej leshi. Dei botoni. Botoni janë kopsat i morë më lartë, pra unë do të doja disa kopsa. Deli agi do të doja uh, gjilpëra. pra ju të gjitha gjilpëra që ndodhe në dyqan, po disa gjilpëra. Ose, dele stoffe, do të doja disa um, stoffa, një cop stofë, uh, një material stofë. Vinire, uh, forma që merë kjo parafjale njëzuar apo kjo artikolo partiti, partitiva në këtë rast, është në funksion të gjinis dhe të emrit që e shoqëron. Pra, përdorimi i këtyre e, njëjave është i njët me atë që thamë herën e kaluar. Në të gjitha rastet kur përdorishin si parafjall të njëzuara dhe përdorimi i këtyre parafjallve varej nga gjinia dhe nga numri i emrit që e shoqëron, po në të njëtën forum, pra po njëti regull vlen edhe në të rast. Kalojm pak tani tek dialogu me numrin 4, dialogo numero 4. Come vedete, si trata di una signora che dice "Vorrei un paio di forbici". Pra si se shihni, bëhet fjalë për një zonë e cila është duke thënë, "Do të do doja një pal gërshër". Vorrei un paio di forbici. Pra do të do doja një pal gërshër, un paio di, një pal. Certo, Quali preferisce? Sigurisht. Cilat preferoni? Quelle piccole. Ato të voglat. Eccole. Eccole do të thot ja ku janë ose ja ku i keni. Desidera altro? Dëshironi gjë tjetër? Deli agi e del fillo da ricamo disa gjilpëra dhe pak fije për qëndisje. Ose, sa fije për qëndisje? Questi sono li agi. Këto janë gjilpërat. Il filo, di kuale kolore? fien apo peun, perin, eh? të cilës në gjyre e doni, pra qëpar në gjyre e doni, una matasina rosa e una bianca. Pra, një moline uh, r -r -roz, dhe një të bardhë. Ky është dialogu me numrin 4 dhe ne kalëm të një një tjetër uh, kategori, pra një tjetër lojdu qani, që është ferramenta. Ferramenta vjen nga fjalla ferro e hasëm edhe në kryet të këti Uh, kapitulli, kur morëm uh, pjesën e partë të këti kapitulli, uh, dhe unë ju thash që fjalla ferramento vjen pikërish në fjalla ferro, që është hekuri, dhe bës fjallë për dyqanin e veglave të punës. Kjo është ferramento. Adere, devo uh, tinteggjare il mio appartamento. Mi dia della tempera lavabile bianca duhet që të lyej apartamentin tim. Tin të gjare, ndalim pak të fjallat tin të do të sot të lyej, duhet që të lyej. Ok, mi tia dhe letem përra lavabile bianka, pra amë jepë një, uh, një bëj të, të që lahet të bardh, pra boj e bardh që lahet. Tempera do të thotë uh, bëhet fjalë për një lloj materiali me të, të cilin ne um, e përdorim për të lyer shtëpinë, por që është jë, që mund të lahet. Bianca është lloji i ngjyrës të cilën zonja zgjedh. Le servono anche dei pennelli. A ju duhen edhe furça? Pennelli janë furça. Si, me në dhja unë pajo. Po, më jipni një palë, a më jipni disa. Unë pajo, ka kuptimin edhe një palë, si se e morëm më lartë, kur bëjë fjalë për veshje, por përdojët edhe në kuptimin disa, pra disa për e tyre. Basta kozi, mi me kaqë, no, vorrej anke dhe lo stuko, dhe i kjodi di vari mizure, e dei tappi a pressione. Io jo, do të doja edhe stuko, stuko është uh, ai materiali që përdoret për të për të m, le të themi për të rikonstruktuar çarjet uh, e ndryshme në pomull. Ëm um, pra do të doja edhe stuko disa gosht dhe i kjodi, pra disa gosht të masave të ndryshme, varje, mizure, janë masat e ndryshme, e dhe i tapi a presjone, dhe të tapi a presjone janë disa kapak me presjone. Uh, ndë, kjo përdojrë dhe për ato që në në Shqipi qojmë opa, varë që të mund nga, nga konteksti. Pra janë disa lu i kapak është me vakum. Vole altro, dëshironi që tjetër, no, grazie, a, dimenticavo, ho bisogno anche di un martello e una pinza. Io jo, faliminderi. A ah, se arrova. Dimenticavo. Kam nevoj edhe për një çekiç dhe një pal pinca. Pra martello është çekiçi dhe pinca janë pinca. Sikurse pa tek dialogu më lart u njohëm me disa nga veglat e punës që ne jasim dhe në përdiqëmëri, po përveç atyre që përmondëm mësi përshojmë dhe disat të tjera. Si që është për shembol, il rullo. A, është që është rulli, rulli shërben për të lyër. Il martello, e morëm edhe pak më lartë, është që kiqë. Il kjodo, a, është goshta. La vite, a, janë vidat il kachavite. Kachavite është kachavida. Dhe vim pikërisht nga vite, shikoni, uh, duke ditu që sh kachavida shërben për të, um, për të mbyllur, apo për të hapur pikërisht të vida, nga kjo ka ardhur të fjellë kachavida. Vajzdoj me fjellën tjetër, le pince, pince janë pincat. Il penello, furqa. Il uh, barattolo di colore, cutia e bojës. Dhe fundit il tapo a pressione, një jam pikërisht ato upat që u thash pak më lartë, apo uh, këto kapakët me vakum këshu njën këto si, si tapat me vakum, uh, nëse do duhet të bëjmë uh, për kufizim fjale. Ndërko, tek rubrika, si dice, të kërubrika si diqe, të shojmë disa mënyra të thëni që lidhen pikërisht me të veglat e punës dei chiodi, un po di chiodi, alcuni chiodi. Pra, nëse ne shkojmë dhe duam të blejmë disa gozhd, ne për para fjales gozhd mund të përdorim para fjalen dei për të thënë disa gozhd, dei chiodi, mund të përdorim shprehjen un po di chiodi. Pra, pak gozhd ose alcuni chiodi, që do të thot disa gosht, pra shënë një të që. Dele viti, unë po di viti, ose alkone viti. Duke qënë se edhe goshtët, edhe vidat, janë, um, le themi, produkte të numërushme, kjo gjë në lejon përdorimi në atyri që morë më sipër, që i që eshin artikoli partitivi, duke thënë disa vida, ose pak vida, un po di viti, ose edhe alcune viti, disa vida. Ashtë një të gjë. De lo stuko, opore un po di stuko. Pra do të doja pak stuko. Delo është e një të gjë me un po di. Pra si të sejmi del, delo, lo, de le, në ratë, si të sejmi un po di, është e një të gjë. Sepse të dyja këto fjalë luajnë rolin e atyri që ne i quajtëm artikoli partitivi, opure uh, frazi o parole ke indikano una parte, pra fjalë që tregojnë vetëm një pies ga i gjithë masa. Del solvente, opure un po di solvente. Solvente është tretës, a, janë kryesisht ato elementët të cilët shërbim për të tretur do shta bojrat, a, ose fjala solvente përdoret edhe tek uh, uh, vajzat kur uh, i referohen atij acetonit, uh, pra është ai material i lëngshëm që shërben për të tretur bojrat. Dela vernice, oppure un po' di vernice. Vernice është boja, pra voglio della vernice, dua ca boj ose voglio un po' di vernice. Do të doja ose dua pak boj. Dhe tani kalojmë pak tek ushtrimi 5, që është ushtrim që ka të bëj pikërisht me këto që sa po shpjeguam. Ushtrimi 5 ka në qëndër të ti kërkesën transforma, pra transformo. Si do të transformoj ose si do të transformojmë fjellit që kemi? Ju është dënë shembuli. Unë po di verniqë. Pra pak boj e, e transformuar shpreja unë po di me ato që quet artikolo partitivo që morë më lartë bën de la vernice kujdes për të undimuar të kjo shtrim do duhet ju sejmë që si artikolo partitivo shërbenin pra si um, një um, e pjeshme shërbenin pikërisht uh, le prepozicioni komposte, prepozicioni artikolate komposte dhe la prepozicioni di Pra, si e një e të pjeshme, shërbenin të gjitha të para e një që kishin në qëndër të tyre para fjallën di. I kujtoni do? Kush ishin këto? Ishin para del, më fani një pak sa të shkoj pak me qartë, ja ku jemi. Del, del, del me apostrof, dello, dei, deli, dhe dele. Këto janë 7 format e parafjallës parafjallës të njëzuar që kanë qëndur që saj parafjallën di dhe po këto të shtata në shërbëjnë tani edhe si artikoli partitivo. Gjithmon për përdorimi i këtyre varet nga gjinia, numri dhe shkronja e parë me cilën fillon e më qendjek. Këllëm në fjallin e dytë. Unë po di kolore. Kujdes, do shohim pak fjalën kolore. Kolore është një emër i gjinisë mashkullore numrit njëjës. Dhe nga gjinia mashkullore numrit njëjës, njëja që duhet ta para printe fjallën kolore, do t'ishte pikërish njëja il, il kolore. Cila nga këto shtatë format që merë para fjallat di, ka në brëndin e vetë pikërish njëjën il. E mba një mënd? është pikërisht parafjala apo artikolo partitivo del. Pra në të rast, unë do të thoja del kolore. Kjo është logika me të cilën ne do të duhet të punojmë. Bashëm të një dhejë në fund. Kur themi, unë po di tempera, tempera është femërore njëjes, është e më femërore njëjes. Pra ndaj, forma që unë do të duhet të zjetë në këtë rast, do të ishte dela tempera dela. Pra element ose uh, parafjala që i takon gjinisë femërore numrit 1. Yes. Stuko, kujdes, kemi një s të papastër. Fjala stuko do të duhej të paraprihej nga mënyra lo, lo stuko. Dhe parafjala që rrjet nga mënyra lo është pikërisht ajo që ka formën dello, dello stuko. Viti, viti ishin vidat, po kujdes, edhe pse si ju mbaron me i, mos u ngatroni, është emri i gjinis femërore, numrit shumës. Dhe femëroria e shumësit është pikërisht ë uh, forma dele dele viti, dele viti. Kjo dini, gozhdzat, pra gozhda të vogla. Kjo dini është emër i mashkullores shumës, ë? Dhe si nyje fjala kjo dini do të kishte pikërisht njën i, i kjo dini. Dhe kush është parafjela që formohet kur unë lith pikërisht parafjela ndi me njën i, e mba një mënd, ishte pikërisht parafjela dhe i, dhe i kjo dini. Unë po di buloni, edhe me fjallën buloni është e një të logik, do të thonim dhe i buloni. Solvente, Kujdes, fjala solvente i takon gjinisë maskullore numri 1-s. Pra unë do të thoja il solvente. Nëse do të lidh pastaj para fjalën di me nyjen il, unë do të kisha pikërisht formën del solvente. Në këtë mënyrë plotësohet ushtrimi 5 dhe ne kalojmë tani tek i kontenitori. I kontenitori janë ambalazhet. Pra janë uh, fjalë të ndryshme që shërbejnë si amballazh, pra si paketim. Kush janë këto fjalët? Una scatola di detersivo. Scatola do të thot kuti, pra një kuti me detergjent. Latina di birra. Latina do të thot kanaçe janë kana, kanoqet që shërbejnë uh, për të futur këto pijet kërësisht. Unë vazetto di stuko. Vazetto do t'ishte ishte vazo, pra një vazo me stuko, vaz, vazo e vogë. Tubeto, tubeto di dentifricio, per esempio, pra një tu me past dhëmbësh. Ndërkohë kujdes, fjallë që në shërbejnë si kontenitori janë pikërish këto, skatola. Latina, vasetto, tubetto. Secchio, secchio di tempera. Dotiste gnu covo, me boi, secchio. Sacchetto, sacchetto di caramelle. Sacchetto dozzoccese, gnu me caramelle. Una bottiglia di acqua. Gnu scisce, ui. un pacchetto di fiammiferi. Nio pako shkrepse, paketo. Uh, paketo do thot një pako e vogël, a, sepse ka pikërisht të mbaresen e këto. Ushtrimi 6 na kërkon të plotësojmë kompleta. Na janë dhënë fjalët që shërbejnë si kontenitori, pra si ambalazh dhe ne do duhet të plotësojmë uh, fjalit e dhëna. Atëherë, kemi botilja, që do të thotë shishe, latina, që do të të kanoqe, pako, që do të të qese, apo pako, skatola është kutia, skatolina është kuti e vogël, barisa ino ka funksion të zvogëlloj emrin, pra ta, ta reduktoj paksa për masa, emrin në për masa. Dhe vazeto do të, të, të një vazo. Nëse unë them una di qokolatini, pra një për qokolate, Shfar, ose ku vendosen qokolatat? Zakonisht, qokolatat vendosen në kuti, pra një kuti me qokolata, bët fjellë pra të qokolatat e vogla, a? atere do të thoni, una skatola di qokolatini. Aranqata, aranqata është aranqat, pra është një loj, uh, le themi pje, apo jo? Për këtë arsye, duhet të vendoset në latina, una latina di arancata crema per il viso Një krem për fytyrën ku vendosen kremrat në cilën lloj amballazhi zakonisht vendosen në vaseto ë un vaseto di crema per il viso cerotti ë uh, fjala cerotti ë uh, janë ka të bëj me ato që ne në shqip i quajmë uh, anke plastets, përdoren kur uh, zakonisht pësojmë um, këto dëmtimet, po të jemi në superfajshën blokuar. Dhe, fjallat qeroti, uh, ose më mirë, këto qerotët dhe zakonisht në një kuti, apo jo, po kuti e vogël, sepse janë në përmasa të vogla. Pra, duhet që në këtë rast të, ras të përdorin fjallën skatolina, një kutizë, ëh? Një kuti e vogël. Una di olio. Olio është vaj. Zakonisht ku e vendosim vajin? Una bottiglia, apo jo? Një shishe vaj, bottiglia. Dhe fundit, zucchero, që është sheqeri. Sheqerin e vendosim në pako, ëh? Themi një pako sheqer. Un pako di zucchero. Kalojmë tani tek faqa tjetër që ë uh, mban titullin auto salone. Më par pam që fjala auto salone i referoi dyqanit ku shiteshin makinat. Pra auto salone është dyqani ku shiten makinat. Ja e shikojmë edhe nga pamja ja ku jemi. Kemi disa fjalë këtu që kanë të bëjnë pikërisht në këtë me këtë kontekst, ku është fjala okazione, që do të thotë okazion, pra është një çmim i arsyeshëm, ë uh, që u vjet zakonisht uh, jo vetëm makinave, ëh, uh, por fjala okazion uh, zvon në çdo lloj konteksti, pra kur çmimi, kur kemi të bëjmë një çmim, uh, le të themi shumë të arsyeshëm, me një rast të veçantë. Agente di vendita është uh, personi që bën pikërisht shitjet apo agenti i shitjeve dhe auto di sekonda mano do të thot një makin e dorës së dytë. Bëjt fjalë për makinat e përdorura, pra kur janë të përdorura të animo, që nuk janë uh, nga fabrika, si kur si temi në, në, në thoniza, por janë të përdorura. Dialogo numero 6, dialogo me numër 6, E lexojm pak dialogun e numër 6 dhe pastaj do të punojmë pak me ngjyrat dhe së so fundmi me, me ushtrimit 7, që është dhe i fundit. O visto in espozicione una makina azura di sekonda mano. Pra, kam parë të ekspozuar në ekspozit një makin të kaltër të dorës o dytë, pra të përdorur. Certo, e una vera okazione. Po sigurisht, është një okazion i vërtet. ho avuto, un so, ha avuto scusatemi, ha avuto un solo proprietario e ha fatto 45.000 chilometri. Vuole vederla? Capatur Vetm Nupronar, proprietario. Dottor Pronar, e ha fatto 45.000, 45.000 chilometri. Pra ka pasur vetëm një pronar dhe ka bërë 25.000 kilometra. Vole vederla, dëshironi të, të shihni, si grazie, po, falemi deri. Guardi, shikoj, e in ottime kondicioni është në kushtet të shkëllqyra. Ottime do të thot të shkëllqyra. Kondicioni në kushtet posso pagare a rate? A mundet ta paguaj me këste a rate? E morën pak më lartë. Si, po shëlljere di pagare in 10 o 20 rate mensili. Po, mund të zgjedhës të paguash në 10 ose në një zet këste mujore. Rate mensili, këste mujore naturalmente cambia il, ca il tasso di interesse dhe naturalisht ose sigurisht që ndryshon taksa e interesit pra rritet kjo taks pra nëse ti zjeta paguash me kosta la ringrazio vorrei pensarci e tornare con mio marito falemi nderi do të doja të mendoja për këtë pensarci pjesë zaqit ka shumë funksionin në italisht e kemi e thënë dhe një nga këto është që ti referohet një argumenti për të cilin është folur më sipër. Në rastin ton, zonja do të do të donte të mendonte për këtë rast, për këtë bisedë ose për këtë okazion. Dhe të kthehem me bashkëshortin tim, mio marito. Kalojm tani pak tek ngjyrat. Cilat janë ngjyrat që u përmendën jo vetëm këtu, por që shpeshherë i gjejmë edhe në në përdiqëmërin tonë, i hasim shpeshe. Bianko, do të thot e bardh, nero, i zi, rosso, i kuq, gjallo, i verdh, azzurro, i kaltër, grigjo, gri, verde, e gjelbër. Bëni kujtes, sepse si kusë e u dhe më lartë, Ngjyrat nga ana gramatikore janë mbiemra. Për këtë arsye, duhet të përshtaten me emrin që i referohen. Për shembull, uh, le të themi marrim si shembull ngjyrën e zezë. Unë nëse i referohem një emri që i përket gjinisë maskullore do të thoja, uh, për shembull, vestito nero, fustan i zi. Por nëse do të referohesha një emri të gjinisë femërore, në numrit njëjës si që është fjalla la makina, unë atëherë do të thoja la makina nera. Pra kjo nero mund të marim baresan a, por nëse emri që unë për i referohem është në femërore shumës, si zë ishte përshemë u fjalla makine, atëherë edhe nero do të mërë të mbaresan e. Makine nere. Apo, nëse emri që unë për i referohem është në maskullore shumës, si kurse mund të ishte fjalla vestiti, atër, në bimri nero, do të merte formën neri, pra vestiti neri. Dhe kjo, kjo regull, pra, për shtafja e bimrit me emrin, blenë për të gjitha gjyra. Dhe ne e mbyllim këtë mësim me ushtrimin shtatë, që mbanë kërkesën vero o falso, e vërtet apo e gabuar. La signora e interesata a un auto Nuovo, nuova. La interesso interessò ed ha posto e interessò per una macchina tre. No, è falso, perché la signora è interessata di una macchina di seconda mano. L'altra frase. L'auto ha avuto un solo proprietario. Macchina capace di vendermi per Sì, in questo caso l'affermazione è vera. L'auto ha fatto l'auto ha fatto 55.000 km. Pra makina ka bër 50 e 5.000 km. Jo, nuk është e vërtet. E mbajtët të thënë më, më lartë, Makina kishte bërë vetëm 45.000 km. Pra, pohimi në këtë rast është i gabuar. Ecco, diciamo che l'affermazione è falsa. L'ultima. È possibile pagare a rate. Oste mundur ci ta me coste. Sì, si, in questo caso la frase è vera perché la signora può pagare a rate. Mă no, aștept în ștat, ne-am îmbiulul, picăriști capitolul în ștat. që kishte të bënte me blerjet dhe ne do të dëgjojmë sërish bashkë në kapitullin e radhës, në kapitullin me numër 8 dhe deri atëherë unë ju uroj studim të mbarë të gjuhës italiane. Kalofshi bukur.